Ladies first. Ti thon ndryshe, ladies first, dakor? Ladies first. Ti thon bulgarë respect. Jo, kështu nuk i thon bulgar, ti thon është në anglisht. Më thon ladies first. Po pra, dhe bulgarët e thon në anglisht. Ah, okay, në rregull. Ashtu, dhe bulgarët në anglisht e thon. Atë, sot kam marrë burburin e rrugës. Po çfarë? Pra marrë burburin e rrugës. Se kuptova? Se kuptova se kam probleme me. Kam marrë burburin e rrugës. I denoncim, po, më fal. Po pra, kam marrë burburin e rrugës. Po, po. Sepse unë isha në shtëpi, duhet të thonë. Ë, u zgjua në orën 3 të mëngjesit. Në 3 të mëngjesit. Në 3 të mëngjesit u çoha në gjumë. Po. Për shkuar ke tregu shimor. Po tregu shimor hapet në 5, si e ngritur që në 3. Po rapo no, un çojm 2 orë përpara, që të njoh veten se kush jam mirë. Aha. Do të di se çfarë punë do bëj. Kjo është kështu. Okej. Po, shkuat. U çova në shkuaj ke tregu. Sa e shkuat ke tregu? Kur çaj çikoj. A di është një dobë. Çfarë kishte? A di është një dobë. Unë gjej mund të bëj. Më falë, se nuk po të kuptoj, se këto bashkëtingëllorët i ketë si të pa kuptu. A ti e shisnin poqa. Poqa. Poqa, poqa. Poqa, bre, poqa. Poqa. Po, bre, shisnin poqa. A ti e shisnin poqa. Shisnin tela, shisnin gira, shisnin gira, shisnin prisa, shisnin misa, tisa, misa, jazi, mudu, misi, misi, jazi, tisa. A ti mi ku mund e farem. Po, a ishe ke tregu i... Po, jo, bre, kësa nga duar tregë, që a shuar ke tregu elektrik, më që më rap spika mua, më qarë bura unë. Po, mi më së t'i brase. Kaq shumë e pas ke gjumin të rënd ti që shkove. Më fal, mua më shumë më peshon gjumi se sa un vetin rreth per, në rreth gjum. Shkova pastaj unë ishte drejt tregut ushqimor. Sa e futën ke tregut ushqimor, gjëja pa që bën më zorën për jashtë me shelma. Pse? Më fal, mua ndaloj dyra kalamaj me kuta. Nuk lejojnë çilimisht më thanë njëri, tash ai. Çilimisht? Ë. Dallojnë se jo çilimisht, ai thotë, ngajë nga berati ti tash, si që mua vetë çilimit ti, na berat. Po pra se ti ke qenë zë botë. Sa i thash unë që unë jam, po, unë atje kam hedhur vetëm kanatierën edhe me djersë ka qenë madje dhe kam marrë vota sa për informacion. Sa i kam thënë që jam Erion Braçe, zbrazu gjithë tregu dhe u hapën kështu. Aty e kam kuptuar rëndësinë e emrit tim se sa funksionon emri im. Po, po kontrollova aty zoti pas. Aty bëra një kontroll dhe pa një skandalitet më dhe kam marrë denoncim. Aha. Ka bërë për bërë denoncim më. Denoncim po. Kam shkuar dhe kam parë që të gjithë katundarët nuk kishin vënë çmimet për sa i përket produkteve të veta, as domate as një domate kushtonte 5000 lekë të vjetra. 5000 lekë. Po çfarë po blen mish? A do të duhet të blesh? A është duhet të blesh këtë? A do të ngajë mund të varet? Është duhet të blesh mish çfarë po blen njerëz? Po. Spezi që shkuar 2500. Dhe më kryesore ajo që është qëruar nga UNESCO, prasi kashajl. Prasi kashajl. Pa ti turmi të shkuar 2000 lekë. Prasi me prasi kashajl që shkuar 2000 lekë. Atë që populli ton ne ja kemi dhënë me shumë dashuri gjithmonë. Më fal ti po denoncon to? Ka marrë të bëjë denoncim të frikshëm, ëh? A të bëjë për denoncim? Një sekondë tani se si mund të denoncosh ti zoti Braçe ti e qeveria? Kë denoncon? Po denoncon. Po je qeveria, ma, je ti në zvonç kryeministri. Po kush më pyet mua atje lart më mbush? Nuk të pyet. Pa asnjëri si ti. Se mos. Po kush më pyet mua? Po çfarë jam punën? Po mua s'po pyetin. Ora mua s'po pyesin ato, e marrin telefon, nuk më hapin telefonin, ma, kupton ti ai? Rama. Jo më. Po lërë më sa po. Po lërë më ai s'm pyet as s'm pyet fare më. Po kush më të merr telefon? Kush? Flamingot më bëu, flamingot e divjakës më nuk mbajnë telefonin. A ti u çmendam? E sa ai do bëjë denoncim friction, do bëjë denoncim taker, do ta bëjë denoncim taker fare. Zoti, zot tani që edhe për publikun jemi qartë. Je zvend kryesi i Shqipërisë, vjen bën denoncim për punë të këqija të qeverisë, si s'po kupton ti zot? Po ti duhet denoncosh, ti duhet. Ti nuk arrin ta kuptosh këtë gjë? Po se si ta kuptoj? Patërsi pyet mua, si ta kuptoj unë? Po ti nuk e zgjidh dot punë. Po çfarë zgjidh, kush më pyet mua, po themi që ndaj të lart për zotrin. Si pyet asnjëri. Unë kisha edhe një kam një problem të vogël nëse çfarë ke problem? Një problem duhet ta zgjidh. Po problemi ti më thuaj mua se ta zgjidh unë direkt në moment kam një shoku ndim unë. Po është problem qeverie, domethënë. Për qeverinë. Ata harrojnë se aty s'm pyet njëri mua, po ti hapi kafe. Le të shkojmë. Atë le të presim xhemin me profesorin, unë po pikapem me zgjidhjen.